Basha dhe Berisha, dy kamarierët perfekt të Ramës, nga Emily Bibolli. Po thuaj se një muaj në ndanë nga zgjedhjet e pjesme vendore, zgjedhjet e cilat këtë vit janë interesante më shumë se kur doherë me një tryezë tripolare, pra me një PD në rrinë katrore për ballë PS-s. Ndonë se 6 marsi nuk është asgjë tjetër veç se një betejë re me pushk me barut të lagur, besoj se shumë janë kurios të dinë se si do të shkojë kjo garë. A do tjetë PS fituese edhe 6 bashkive? A do tjetë PD e Zotit Basha fituese si shpretendon ai? A do tjetë PD e Zotit Berisha fituese? Çfarë do të ndodhë me Shkotrën, bastionin e Partisë Demokratike tani që ajo është e përçarë? A do të ndjen efektet e kësaj përçarje edhe në këtë qytet? Si do të shkojë Durrësi i shumë përfolur? Në një moment kur partitë politike duhet të mbledhin forca dhe të ndezin motorët për zgjedhjet e 6 marsit, dy PD-t i kanë ndezur për luftën e brendshme, kurse PS duket se ende po shijon shfaqjen. Tek PD-t nuk ka asnjë përballje idesh apo platformash, shpalosje programesh apo alternativash. Askush nuk flet se çfarë do u ofrojë qytetarëve, pse kërkon drejtimet e këtyre bashkive, çfarë do të përmirësojë të tjerë. Nuk pushojnë së foluri nga ana tjetër se si do e sabotojnë njëri tjetrin në zgjedhje ose më saktë në përplasjen e radhës Basha Berisha. Me sa duket Zoti Basha pas disfatës së 25 prillit i ka humbur interesi për shumë çështje politike, përfshirë këtu edhe zgjedhjet e pjesme vendore. Ka filluar një tur të dytë në Shqipëri me takime gjatë të cilëve përsërit të njëjtat fjalime prej 8 vitesh. Takime këto të cilat janë një turp i vërtet, duke marrë parasysh se pasojnë më njëherë takimet respektive paraprake të mbështetësve të tij me ata të Zotit Berisha. Takime këto të pasura me fjalorin më fundor të Shqipes, si pjesë e dhunës së zakonshme verbale dhe fizike që rregullisht ka shoqëruar historinë tonë. E megjithatë, Zoti Basha vijon i qetë teatrin e tij të atë dashurisë, parimeve, europianizimit, i ndjekur prej disave të cilët ende mendojnë dhe shpresojnë që problemet apo zhgënjimet e tyre të zgjidhen prej tij, dhe disa të tjerëve që e shohin si një mundësi për të fituar karrigen e pamerituar pa u munduar shumë. Zoti Berisha më pas vazhdon me të njëjtën strategji si Zoti Basha, veç se kohët e fundit ka vendosur të pushtojë ekranet televizive. Ndërkohë që tek Opinion të enjtën duhet të prezantonte projektin e vet për zgjedhjet e 6 marsit, u kujtes që shumicën e kohës televizive ta shfrytëzonte për të hedhur hi syve të shqiptarëve, duke pretenduar se nuk ka ditur shumë gjëra që bënte ish biri i tij politik. Fjali kjo krejtësisht e pabesueshme për një politikan si ai që gjithmonë ose NNZ ka pretenduar se zotron mekanizmat më të mirë të informacionit, qoftë si skemat e investuara ndër vite, qoftë premishi e kocke. Kulmi arriti kur Zoti Berisha paturpsisht la të kuptohej se fraksioni i tij mund të hyjë në zgjedhje në aleancë me LSI-n, me partinë që kurrë nuk përfaqësoi interesat e popullit, por të karrikes, dhe u vetë diskreditua vitet e tëra në çdo aleancë të krijuar, qoftë me PD-n apo me PS-n. Zgjedhjet janë afër. Disfata e radhës së PD-s është edhe më afër. Një parti e përçar po hyn në zgjedhje pa asnjë program, por duke u fokusuar në luftën e saj të brendshme. Tashmë këto zgjedhje nuk janë më një garë PD-PS, por një garë midis Zotit Basha dhe Zotit Berisha, garë nga e cila automatikisht fiton palja e tretë, pasi shkatruan përfundimisht një parti të keq formuar që në gjenes. Këta dy individ të shndërruar në kamarierët perfekt të pushtetit, tani po ja servirin në pjatë Edi Ramës dhe 6 bashkitë e mbetura. Këto zgjedhje vendore duhet të jenë të fundit për këto dy fraksione, pasi PD e tyre mëm e ka mbyllur misionin e saj. Shqipëria meriton një opozitë të vërtet, të pastër e të fortë, e PD ka provuar të jetë gjithçka këto 8 vjet përveç se një opozitë e vërtet, e pastër dhe e fortë. Ky vend meriton një demokraci të shëndosh. Humbjet e kohës me të njëjtët politikanë dhe luftrat e tyre për pushtet bien vetëm mbi kurrizë të shqiptarëve.